Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Pas përfundimit të prajmit të mbrëmshëm, banorët janë mbledhur të gjithë në darkë, ku nuk mungoi as alkooli. Si duket Klodian Duro nuk e ka mbajtur dot pijen, duke shpërthyer në kërcënime dhe duke treguar dhe arsyen se pse dhunonte partneren e tij. Ruhuni nga unë se kur kam rrahur gruan, a e di si më dukeni ju? E rraha se më mbante gocën, e kupton? Po i futa dhe një gotë raki, janë disa nga fjalët e thëna nga Klodian Duro nën efektin e alkoolit dhe duke buzëqeshur madje. Gjykata e Tiranës e ka dënuar me 4 muaj burgish lojtarin e kombëtares Klodian Duro rreth 4 vite më parë. Ish futbollisti u dënuar për përndjekje ndaj ish-bashkëshortes, ndërsa u denoncua nga kjo e fundit pasi tentoi të hynte me forcë në shtëpinë e saj. Duro ishte divorcuar me partneren përpara disa kohësh për shkak të mosmarrëveshjeve, ndërsa ajo kishte marrë urdhër mbrojtjeje.